do të ishte më mirë se të jetë vetëm, ose të mbetet vetëm në kodët dezinformimit edhe propagandës, pavarësisht se çfarë kthese do të merr lufta në aspektin territorial rreth Ukrainës, por sidoqoftë nëse kthesa e luftës do të shkoj, siç edhe është komentuar gjithsesi në mundësinë e përdorimit të armëve nukleare taktike nga ana e Rusisë, sigurisht ky eskalim shumë më i madh në atë pjesë të Evropës, që nuk është shumë larg prej nesh, do të jep ndikimet e veta edhe për rajonin tonë. Dhe si tillë do të ishte një lajm i keq jo vetëm për Ukrainën dhe Evropën, por nëse fokusojmë edhe ka rajoni jonë, ka Kosova do të jetë një prej lajmeve të këqija, nëse lufta atje do të eskalojë dhe nëse ky rast, që edhe duket prej pamjeve që nuk është aq serioz sa për të sulmuar ose të synuar vrasjen e presidentit të Rusisë, sidoqoftë nëse kjo do të jetë një moment i përdorimit të Rusisë për të kaluar në një fazë tjetër shumë atron, atëherë sigurisht që pjesa e Ballkanit do të jetë në halle të caktuar shqetësime serioze të sigurisë e besoj. Can we actually treat Balkans as a separate security issue, or is it interconnected with Ukraine and with Russian influence that actually stretches beyond the front lines? Yeah, so I believe that, you can't separate anything that Russia touches, whether it's Ukraine or Transnistria or South Ossetia, the frozen conflicts, right? No. Or Serbia and Kosovo. They are all at play. I would also argue that China, although not a conflict, is also at play. Vladimir Putin and Russia have kind of acted like puppeteers. They're pulling strings in all these different places, trying to spark fires, trying to spark fights that will take the view away from him and what he's doing in Ukraine, perhaps escalate the war, perhaps entice NATO to come in, because I think his only saving opportunity at this point, because he's losing the war, is if China will come to his rescue and to his aid, if China will provide funds, provide weapons, provide soldiers. And at this point, China's not doing that. So he needs to prove to China that there's been some escalation, which would warrant why China would come in. And to this point, he hasn't been able to do that. So, nëse po thuhet që në arkitekturën ndërkombëtare të sigurisë, ajo çka kemi aktualisht është që kufijtë e NATO-s dikan Ballkan janë të ndërprerë, janë disi vija të ndërprera, pra vinë deri në Maltezi, në Maqedoni, në Shqipëri, më pas është Kosova që ka NATO-n brenda, Serbia dhe Bosna që nuk janë anëtare, dhe më pas vazhdojnë vendet e Bashkimit Evropian. A është Ballkani vatër e mundshme krize? Look, I was stationed in Kosovo for 2 years as a defense attaché, and I flew in the war in 1999. I love Kosovo, so I'm a little biased, right? I love the country. But here's the thing, right? The reason I love the country is they don't always get it right away, but it's like making a cake and getting batter all over the place. Eventually you get a cake, and you have these Western democratic values, and they lean and they have aspirations to be associated with Western European constructs. And to be fair, those constructs, like NATO or the European Union, they reward good behavior. They reward good stewardship of national actions. And I think when we see things like this current government trying to move forward a little bit more with recognizing Serbian municipalities, magically we also see a visa liberalization policy for the Schengen. So you can see things like that where Kosovo is advancing,